Pjesa e parë thuaje, Luana flet hapur për vështirësitë e jetës dhe historitë personale. Për videot e tjera të ngjashme, mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. E kuruar deri në shtuajtaj gjithmonë, e buzëqeshur dhe shumë e hareshme, femër e fortë që ja del çdo gjëje me sukses, kështu është Luana Vjollca në sytë e publikut të saj të shumë, që e përcjellin tash dhe disa vite në çdo hap të ngritjes së saj profesionale. Por prapa këtij interesatimi ekziston edhe një botë tjetër, një botë që publiku nuk e sheh, ajo është jeta. Jeta e vërtetë e një vajze që përjetoi shumë çka për të qenë këtu ku është sot. E këtë anë tjetër të medaljes, ndjesitë e saj personale, Luana ka vendosur ta ndajë me publikun në mënyrën më unike dhe artistike të mundshme. Pjesë historitë e saj që do të vinë përmes këngëve, nuk janë histori të bukura, por janë ato që Luanën e kanë bërë kjo që është sot. E këtë zëtë brëndshëm, kush të përkthimte në këngë më mirë Saida Baraku dhe Armend Rexhe Bakiqe, dy bashkëpunëtor dhe miqtë vjetër të saj. Me këtë histori dhe anën tjetër të vajzës që shkëlqen, dhe do të njemi jafë pasqave me mesazhin dhe qëllimin, që do të depërtoj thellë tek të gjithë, që ka shumë çka për të thënë, por kanë frikë ta thonë.